Ish ministri e Brendshme Gordana Jankulovska ishte thirrur në gjykatën penale si e dyshuar për rastin fortesa iniciuar nga prokuroria e posaçme publike për shkak të shkatrimit të pajisjes së përgjimit. Pas përfundimit të seancës dëgjimore, Jankulovska tha se ndjehet e qetë sepse siç thot ajo, nuk ka bërë asnjë vepër penale dhe se u vërtetua se prokuroria speciale publike është dorë zgjatur e lidhjes socialdemokrate. Argumenti i tyre është se egziston reziku që të ikin por edhe përcaktimi i masave të kujdesit ka qenë metoda që të sigurohet prania në këtë procedur. Si që shihni, unë këtu isha herën e kaluar kur më thiran, këtu jam edhe sot, dhe sërish do të vi. Gjdoher që gjykata të utheqë këtë procedur, apo organi shtetror do të më thirin. Kështu që bie në ujtë gjitha pohimet konstruksionet e tyre, si dhe akuzat dhe si do që të jetë, gjyqi është ai që duhet të siel vendimet. Për posaj në pyrë që është marrë dhe i dyshuar i par, krye shefi i drejtorisë së pesë dhe Goran Grujeski, si dhe tre në punës të Ministrisë së punëve të brendshme.